12 raste të reja me koronavirus janë identifikuar në 24 orët e fundit në Tiranë, Kamës, Krujë dhe Fier. Ministria e Shëndetësisë tha se janë shëruar 75% të prekurve, ndërsa në rënje ka ardhur edhe numri i të shtruarve në spitale. Plazhet do të hapen në fund të majit. Në Ministrinë e Turizmit thonë se janë marrë të gjitha masat e distancimit social, ndërsa një rol të rëndësishëm marrin edhe rojet e plazheve. Distanca duhet të ruhet edhe gjatë larjes në det. Dy muajt e shtetërrethimit ulën ndjeshëm nivelin e zhurmave në kryeqytet. Ekspertët thonë se edhe pas hapjes së lëvizjes është e rëndësishme që të merren masa për ruajtjen e këtij niveli të zhurmave. Numri i të prekurve nga koronavirusi në të gjithë globin ka përceu 4 milion. Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara kanë numrin më të lartë të viktimave. Presidenti Trump thotë se tashmë virusi do të zhduket edhe pa daljen e vaksinës. Edhe sistemi bankar ka shënuar fitime të ulta në 3 muajt e parë të vitit, duke u ndikuar nga ulja e aktivitetit ekonomik të Covid-19-s. Bankat fituan $36.2 milion, më pak se e njëjta periudhë një viti më parë. Në takimin mes Federatës dhe Ministrisë së Shëndetësisë u ra dakord të mos ketë tampon për futbollistët shqiptar, por shefi i Departamentit të Mjekësisë në FSHF thotë për televizionin Klan se duhen kryer patjetër 2 analiza anti-Covid. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 15:30. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. 12 raste të reja me koronavirus janë identifikuar gjatë 24 orëve të fundit në Tiranë, Kamës, Krujë dhe në Fier, ndërsa Ministria e Shëndetësisë tha se janë shënuar 75% e të prekurve të cilët janë shëruar. Arrin 868 numri të prekurve me Covid në vendin ton. 12 raste të reja janë shënuar këtë të diel, ku shumica janë në Tiranë. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar si persona të dyshuar për Covid-19 170 qytetarë, nga të cilët ka rezultuar pozitiv vetëm 12 raste. Të gjitha kontaktet të rasteve të mëparshme. 8 raste janë në Tiranë, 2 raste janë në Kamës, 1 rast në Krujë dhe 1 rast në Fier, ndërkohë që janë të shëruar 23 qytetarë. Në 2 spitalet Covid, numri të hospitalizuarve mbetet i njëjtë me një ditë më parë. Në 2 spitalet Covid, aktualisht vazhdojnë të jenë të shtruar vetëm 29 pacient dhe vetëm 4 prej tyre janë në terapi intensive. Prej më shumë se 10 ditësh nuk kemi asnjë rast humbje jete. 75% e të prekurve me koronavirus janë shëruar. Që nga fillimi i epidemisë deri në ditën e sotme, janë konfirmuar pozitiv për Covid-19 868 qytetarë. Prej tyre, 650 qytetarë, ose të ndryshe më shumë se 75%, janë të shëruar tashmë. Në të gjithë vendin, aktualisht, janë 187 persona aktiv me Covid-19. Tirana, Krujë, Shkodra, Kamza dhe Fieri ka numrin më të lartë të infektuarve aktiv. Në shumë qytete të vendit, kjo ishte fundjava e fundit që ka zbatuar kufizime për lëvizjen, ndërsa prej të hënës nis një tjetër fazë masash ku 90% e vendit ton do të jetë zonë gjelbër, ndërsa do të nisin punën edhe një grup i ri biznesesh. Edhe këtë fundjavë në të gjithë vendin, po respektohen të njëjtat fasha oraresh për lëvizjet. Në fillim kanë qenë pensionistët dhe më pas fëmijët nën 14 vjeç të shoqëruar nga nënat, që kanë shëtitur në rrugët dhe parqet e vendit. Për banorët e kryeqytetit, liridalja pa kufizime është ende larg, pasi çdo ditë regjistrohen raste me Covid-19. Duke filluar nga kjo e hënë, pothuajse i gjithë vendi do të jetë zonë gjelbër. Berberët, qendrat estetike dhe klinikat dentare do të ushtrojnë veprimtarinë e tyre nën masa të rrepta higjieno-sanitare. Vetëm në 6 bashki që janë ende zona të kuqe, lëvizja e qytetarëve dhe automjeteve do të kryhet me autorizim. Banorët e zonave të kuqe nuk do të lejohet të hyjnë në zonat e gjelbërta. Postbllokët e policisë do të ndalojnë hyrjen e qytetarëve nga qytetet ku ka ende të infektuar aktiv.
Ndërsa plazhet do të hapen në fund të muajit maj. Në Ministrinë e Turizmit thonë se janë marrë të gjitha masat e distancimit social, ndërsa një rol të rëndësishëm marrin edhe rojet e plazheve. Në fund të majit pritet hapja e plazhit për të gjithë pushuesit. Në një intervistë për televizionin Klan, drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Turizmit Kornelia Ferizaj thotë se në bashkëpunim me strukturat akomoduese dhe me subjektet e plazhit janë marrë masat për distancimin fizik. Të vit të gjithë në të mirë pra të mbrojtjes së shëndetit tonë rreth parkut dhe të gjithë qytetarëve duhet të ruajmë distancat. Qoftë dhe brenda një familje, pra duhet që të akomodohen ndoshta në dy çadra, që veprimtaria turistike të zhvillohet normalisht. Me shpresë do të jetë në fund të majit dhe në fillim të qershorit, sportet të cilat kërkojnë afërsi fizike të tipit si futbolli nuk do të jenë të lejuara. Në plazhet ku çadra do të jenë 3.5 metra larg njëra tjetrës, do të jetë vrojtuesi i plazhit, ai që do të merret me zbatueshmërinë e masave. Edhe në ujë, pushuesit nuk do të lejohen më afër se 3.5 metra. Bazuar dhe në VKM në fakt për ushtrimin e veprimtarisë në stacionet e plazhit, do të ketë rol të veçantë vrojtuesit e plazhit, të cilët do të shikojnë distancën nga shezllonat në vijën e brigjetare, por dhe gjatë larjes në det. Çdo çadër duhet të ketë minimumi 2 shezllona dhe 4 persona për 10 metër katror. Në strukturat akomoduese ushqimi nuk do të jetë me vetë shërbim, por çdo pushues do i serviret në dhomën e hotelit. Ndërsa koordinatori shëndetësor do të merret me matjen e temperaturës në mëngjes dhe darkë për turistët e hotelit. Vlora ka çelur zyrtarisht sezonin turistik, autoritetet lokale thonë se do të përmbushin protokollet për të garantuar shëndetin e pushuesve. Edhe pse në një situatë të pazakontë, kur aktualisht as në det nuk lejohet të lahesh, Vlora ka çelur zyrtarisht sezonin turistik. Ndryshe nga herët e tjera dhe pa fest në shesh, kryebashkiaku Dritan Leli tha se do të bëhet gjithçka për të garantuar pushimet e vizitorëve. Kryebashkiaku e vuri theksin tek përmbushja e protokolleve për të garantuar shëndetin e pushuesve. Të fillojmë që nga sot përgatitjet për një sezon turistik i suksesshëm, aq sa kushtet do të na lejojnë ta kemi një të tillë. Kushtet do të na detyrojnë të vendosim ca rregulla, të përshtatemi me vështirësitë që kemi dhe në fund fare t'ia dalim dhe të fitojmë dhe në këtë betejë të përbashkët. Ndërsa kreu i operatorëve turistik të jugut vendit Vasil Bedina i kërkoi përfshirje në draft të hapjes së kufive me rajonin. Ta hapemi sa më shpejt. Ashtu siç e treguam në 2 muaj që kaloi që me 5 të infektuar, asnjë gjë alarmante, asnjë gjë e keqe, kështu që le të fokusohemi te kërkesa jon për hapje. Bashkia e Vlorës ka ftuar pushuesit të zgjedhin plazhet e saj për të kaluar këtë verë. 2 muajt e shtetërrethimit e ulën ndjeshëm nivelin e zhurmave në kryeqytet. Ekspertët thonë se edhe pas hapjes së lëvizjes është e rëndësishme që të merren masa për të ruajtur të njëjtin nivel zhurmash. Pandemia globale i ofroi kryeqytetit shqiptar qetësinë e munguar prej shumë vitesh. Matjet e ndotjes akustike në kryqëzimet më të zhurmshme të Tiranës shënuan një ulje prej 10 decibel krahasuar me një vit më parë. Fasha ditore e nivelit të ndotjes akustike të lejuar është 55 decibel. Mesatarja të paktën në kryqëzimet kryesore të qytetit varion nga 50 deri në 58-60 decibel. Ndërkohë gjatë natës është nën 40 apo nën 35 decibel. Sipas një monitorimi në muajin prill nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit, niveli i zhurmës në Vasil Shanto arrinte në 52 decibel, në rrugën e Elbasanit 54 decibel, ndërsa te kryqëzimi 21 dhjetorit 57 decibel, pra pak mbi normën e lejuar. Kjo është vlera gjatë le të themi periudhës së pandemisë ku masat kanë qenë goxha të rrepta. Javëve të fundit, kjo normë është rritur dhe kemi vërejtur që ka shkuar deri në 75 decibel. Industria, makina, transporti publik të njohura si burim ndotjeje po i kthehen normalitetit. Çfarë propozon eksperti që ndotja akustike të qëndrojë afër vlerave të lejuara? Mjetet e transportit publik, mjetet e transportit tonazhit të rënd apo dhe motorët do të kalojnë një filtër sa i takon nivelit të zhurmave që gjenerohen gjatë procesit lëvizjet. Duke krijuar një gjelbrim të shkallëzuar, sidomos gjatë akseve rrugore, këto valë zanore mund të shuhen. Po ashtu autoritetet shojnë reduktimin e lëvizjes së makinave, ecje në këmbë, përdorimin e biçikletave apo punën online si një mënyrë për të krijuar një mjedis më të shëndetshëm. Numri i të prekurve nga koronavirusi në gjithë globin ka kapërcyer 4 milion persona. Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara ndërkohë kanë numrin më të lartë të viktimave.
Brenda 10 ditëve, globit janë shtuar 1 milion të prekur nga Covid-19 dhe tashmë numri i përgjithshëm i tyre ka tejkaluar 4 milion. Britania e Madhe ka tejkaluar numrin e të vdekurve të Italisë dhe tashmë numëron mbi 31.000 viktima nga koronavirusi. Ky vend pozicionohet tashmë i dyti pas Shteteve të Bashkuara në renditjen globale. Lajme të mira vijnë këtë fundjavë nga Franca, ku numri i vdekurve ditor ka rënë në 80, shifra më e ulët që prej prillit kur u shënua kulmi i pandemisë. Numri më i ulët i viktimave prej mesit të marsit është shënuar edhe në Spanjë, ku në 24 orët e fundit u regjistruan 143 të vdekur, 36 më pak se një ditë më parë. Ritmet më të larta të infektimeve në botë ka aktualisht Rusia, ku po bëhet më shumë se një javë që të infektuarit ditor janë mbi 10.000. Totali të vdekurve ka arritur në afro 210.000, por vendi ka një vdekshmëri të ulët prej 0.9%. Korea e Jugut dhe Kina shënuan për të parën herë pas disa javësh numër dyshifror të infektuarish. 34 infektime të reja u shënuan në Korenë e Jugut në 24 orë dhe 14 në Kinë. Autoritetet koreano-jugore thanë se i druan një valë të dytë infektimesh me Covid-19. Presidenti Amerikan Donald Trump ka ndryshuar sërish qëndrimin e tij dhe tani thotë se koronavirusi do të zhduket pa ndihmën e vaksinës. Por ish presidenti Barack Obama e konsideron katastrofike qasjen e pasardhësit të tij gjatë pandemisë. Qasja e presidentit Amerikan Donald Trump ndaj koronavirusit, që ka dallim të dukshëm nga pjesa më e madhe e globit, ka thelluar polemikat në Shtetet e Bashkuara. Së fundmi, ka reaguar ish presidenti Amerikan Barack Obama, i cili e konsideron katastrofë absolute kaotike përgjigjen që i jep administrata e pasardhësit të tij krizës së Covid-19. Në një regjistrim audio të një telefonate private që është konfirmuar edhe nga stafi ish presidentit, thuhet se Shtetet e Bashkuara meritojnë një administratë shumë herë më të përgjegjshme në periudhën e kësaj krize globale, duke lëshuar dhe një thirrje për të votuar për president i zëvendësin e tij Joe Biden. Obama paralajmëroi dhe rrezikun e një fushate disinformuese në prag të zgjedhjeve të nëntorit. Thirrjet e tij vijnë pasi prej rreth një jave, numri ditor i vdekjeve në Shtetet e Bashkuara është tepër i lartë, mbi 2.000, më shumë se çdo vend tjetër i botës. Ky vend ka 1/3 e numrit të përgjithshëm të prekurve dhe viktimave nga Covid-19 në të gjithë globin. Sa kaq, presidenti amerikan duket se ka rishikuar qëndrimin e tij për fundin e pandemisë, duke thënë se koronavirusi do të zhduket pa një vaksinë. Covid-19 po i vjen rrotull shefit të shtëpisë së bardhë, Anthony Fauci, këshilltari numër 1 i presidentit për situatën e emergjencës, si dhe drejtues të lartë të institucioneve shtetërore, u vetë izoluan pas kontakteve me sekretaren për shtyp të nën presidentit Mike Pence, e cila rezultoi pozitive. Lituania, Letonia dhe Estonia janë vendet e para europiane që pritet të rihapin kufit pas blokadës pandemisë. Lëvizja e lirë mes qytetarëve të këtyre vendeve do të nisë më 15 maj. Lituania, Letonia dhe Estonia do të jenë vendet e para të Bashkimit Evropian që hapin kufit mes tyre në kushtet e pandemisë. Lëvizja e lirë e qytetarëve të këtyre vendeve do të nisë më 15 maj, siç konfirmuan 3 kryeministrat. Ata e konsideruan këtë vendim si hapin më të madh drejt normalizimit të jetës. Mbështetësit nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian dhe ata nga pjesa tjetër e botës, hyrja do të jetë e kufizuar. Të gjithë ata që udhtojnë drejt këtyre vendeve duhet të nënshtrohen izolimit 14 ditor. Polonia dhe Finlanda parashikohet të bashkohen hapësirës së përkohshme të lëvizjes së lirë me vendet balltike së por në një datë ende të papërcaktuar. Komisioni Evropian ka rekomanduar që kontrollet kufitare mes vendeve anëtare të hiqen në një mënyrë të koordinuar në momentin që konstatohet rënje e ritmeve të pandemisë së Covid-19. Kjo është direktiva që po ndjekin edhe këto vende. Ata kanë shifra të ulta vdekjesh, 55 në Estoni, 48 në Lituani dhe 17 në Letoni. Australia dhe Zelanda e Re janë të tjera vende që po shqyrtojnë mundësinë për lejimin e udhëtimeve ndërshtetërore. Do të flasim tani për të tjera zhvillime në vend. Kështu Partia Demokratike ka akuzuar sot Ministrinë e Shëndetësisë se ka mbajtur të fshetë një zjarr që ka rënë në ambientet e saj më 15 prill, ku janë zhdukur edhe dokumentat të tenderave sekret, por ministria i ka hedhur poshtë këto akuza të Partisë Demokratike. Këtë email të brendshëm që përgjigjësia për sigurinë në Ministrinë e Shëndetësisë i ka drejtuar stafit të këtij institucionit, Partia Demokratike e paraqiti si provë se në datën 15 prill, në zyrën ku mbahet dokumentacioni i tenderave, ka rënë zjarr. Aq shumë dokumente janë djegur në Ministrinë e Shëndetësisë brenda një dite, sa është aktivizuar sinjali antizjarr. Është një email zyrtar i Ministrisë së Shëndetësisë që provon rënjen e zjarrit dhe djegjen e dokumenteve në katin e zyrës së prokurimeve.
Ish deputeti demokrat Spahia i ka kërkuar SPAK-ut të hetojë për prishje të provave të tenderave sekret për blerjen e pajisjeve mjekësore me çmime abuzive gjatë periudhës së pandemisë. SPAK të përfshi në hetimin e kësaj çështje edhe djegjen e dokumenteve me 15 prill. Por Ministria e Shëndetësisë e përgënjështroi Partinë Demokratike. Sipas këtij institucioni, nuk ka rënë zjarr në ambientet e ministrisë. Emaili është paralajmërues për stafin pas një incidenti me një punojse, ndaj të cilës më pas është marrë dhe masë administrative, thuhet në njoftim. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale hedh poshtë aludimet dhe shpifjet e Partisë Demokratike, që kërkon të manipulojë opinionin me histori djegje letrash në korridore, kur e di i madh dhe i vogël se çdo dokument zyrtar ruhet në protokollin e ministrisë dhe të çdo institucioni. Edhe ministria ashtu si Partia Demokratike shpresat për zbardhjen e të vërtetës i ka tek hetimet e SPAK-ut. Ajo thotë se i ka vendosur në dispozicion të gjithë dokumentacionin e kërkuar. Prej 3 javësh, në Ministrinë e Shëndetësisë ka nisur dhe një audit i kontrollit lartë të shtetit për procedurat e ndjekura për tenderat e zhvilluar në periudhën e pandemisë. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka kujtuar ditën kombëtare të drejtësisë me thënjet e kanonit të zhurisë të miratuar nga qeveria e Ismail Qemalit dhe që shënoi aktin e parë pas shpalljes së pavarësisë për funksionimin e sistemit gjyqësor. Pjesa e përzgjedhur nga kreu i shtetit është përcaktimi, specifikimi se çdo gjë që i merr jetën, lirinë dhe pasurinë qytetarëve është vepër penale, ndërsa qeveria është e detyruar që t'i mbrojë ato. Këto përcaktime për Metën duhet të shërbejnë si reflektim për rëndësinë që ka funksionimi i plot, i pandërprer, i pavarur dhe i paanshëm i të gjithë sistemit të drejtësisë. Mungesa e gjykatës kushtetuese sipas presidentit po pamundson mbrojtjen e të drejtave dhe lirive themelore të qytetarëve. Sistemi bankar ka shënuar fitime të ulta në 3 muajt e parë të vitit, duke u ndikuar edhe nga ulja e aktivitetit ekonomik për shkak të pandemisë së Covid-19. Në këtë periudhë bankat fituan $36.2 milion më pak se e njëjta periudhë e një viti më parë. Kriza e pandemisë së Covid-19 ka ulur aktivitetin ekonomik dhe po prodhon më pak fitime edhe për sistemin bankar. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, për 3 muajt e parë të këtij viti, bankat fituan $13.8 milion, kundrejt $50 milion të fituara në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Fitimi në këtë kohor është ulur me 2.7 krahasuar me 2019, duke shënuar rezultatin më të dobët financiar që prej vitit 2013. Një nga arsyet kryesore të uljes së fitimeve është mbështyrja e pagesës së kosteve të kredisë për 3 muaj për individët dhe bizneset, të cilët janë prekur nga pasojat e pandemisë, si dhe reduktimi i orëve të punës në banka për disa javë. Pavarësisht rënies së fitimeve, kredit me probleme mbeten në të njëjtat nivele, 8.21%, me një rritje të lehtë gjatë marsit prej 0.03 pikësh përqindjeje. Në total, vlera e kredive të shtyra në këtë periudhë arrin në 2 miliard euro, çka përbën afërsisht gjysmën e totalit të portofolit të huave në vend. Banka e Shqipërisë ka njoftuar mundësinë e shtyries për tej majit të pagesave të kredisë për disa sektorë të ekonomisë dhe ka siguruar se sistemi bankar në vend mbetet i mirë kapitalizuar dhe likuid, ndërsa ka pezulluar tërheqjen e fitimit për bankat. Në fund të muajit prill, fondi për ndërhyrjen e jashtëzakonshme në banka u rrit me $6.5 milion, duke shkuar në total $19 milion. Ky mekanizëm u jep mundësi autoriteteve që të ndërhyjnë në momentin që institucionet financiare kanë nevojë për kapital dhe u lejon atyre blerjen e kredive të bankave në situata të jashtëzakonshme. Dëmi i pandemisë së Covid-19 në ekonominë shqiptare llogaritet nga institucionet financiare të jetë afërsisht $1.2 miliard, por Konfederata e Industrive Shqiptare vlerëson se nëse i shtohet edhe efekti i ekonomisë jo formale, fatura për muajt mars dhe prill arrin në $2 miliard. Konfindustria thotë se në bazë të analizës që ajo ka bërë, rezulton se marrja e masave bllokuese ekstreme dhe jo në raport me situatën reale të përhapjes së pandemisë i ka kushtuar ekonomisë $400 milion. Konfindustria bën thirrje për kthimin sa më shpejt në normalitet të lëvizjes së qytetarëve dhe hapjes së bizneseve. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al.
Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në TV Klan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Do të zhvendosemi në Kosovë me informacionet tona, atje ku qyteti i Ferizajt ka qenë një ndër vatrat më të nxehta të infeksionit të koronavirusit, por tashmë duket se përhapja atje është frenuar. Autoritetet thonë se edhe numri i të shëruarve është rritur, por për më tepër ndjekim materialin e përgatitur nga Blerta Dalloshi Berisha. Mbi 860 raste janë regjistruar të prekur me koronavirus nga fillimi i pandemisë deri më tash në Kosovë. Ferizaj prin me numrin më të madh të prekurve, 98 gjithsej. Ishte një person nga rrethina e Ferizajt i cili punonte në kampin amerikan Bonstill, rasti i parë për të rezultuar pastaj pozitiv, familjarët e tij, kolegët dhe familjarët e tyre, duke u rritur numri i të prekurve me shpejtësi të madhe. Ata gjatë komunikimeve me familjen sigurisht se e kanë shpërndarë dhe kështu në mënyrë shpërthyese dhe për njerëzi, pra erdhëm si rezultati testeve të numri 98. Por jashtim bëjnë vetëm 5 raste që nuk kanë lidhje me këtë grup të punëtorëve të kampit të Bonstill. Megjithatë, komuna e Ferizajt ja ka dalë të izoloj të prekurit, derisa numri i të shëruarve është rritur dukshëm. Merita e izolimit të këtyre rasteve i takon edhe vetë organizimit dhe vetë seriozitetit të udhëheqjes së kampit Bonstill. Dikun 800 e diçka punëtor janë në kampin Bonstill, ndërsa pjesa dërmuese e punëtorëve të kampit Bonstill janë me origjinë nga komuna e Ferizajt. Në Ferizaj deri më tash 87 persona janë shëruar. Për fat të keq 2 të tjerë kanë vdekur, ndërsa 9 raste ende janë aktive. Ndonë se ka disa lehtësira në këtë komunë, masat janë më rigoroze. Komuna e Ferizajt në fakt ka qenë komunë pothuajse lidere në marrjen e vendimeve dhe ne nuk kemi pritur vendime nga qeveria. Ferizaj që gjendet rreth 40 kilometra larg Prishtinës, bashkë me 45 fshatrat për rreth, kanë rreth 109.000 banor. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Ferizaj. Në Maqedoninë e Veriut, kreu i LSDM Zoran Zaev ka propozuar mbajtjen e zgjedhjeve në mes të muajit qershor, por VMRO-DPMN thotë se zgjedhjet duhet të mbahen atëherë kur nuk rrezikohet shëndeti i qytetarëve. Maqedonia e Veriut tashmë 2 muaj funksionon në gjendje të jashtëzakonshme për shkak të epidemisë korona. 3 muaj është pa kuvend dhe 4 muaj me qeveri teknike, për të cilën arsye lideri i partisë në pushtet LSDM-s Zoran Zaev konsideron se është koha për mbajtjen e zgjedhjeve të caktuara parlamentare për në muajin prill, më pas të anuluara. Qëndrimi i përbashkët i koalicionit është që të shfrytëzohet momenti i lehtësimit të virusit korona dhe stabilizimi i pandemisë dhe të votohet në mes të muajit qershor. Opozita është e përmbajtur rreth datës së zgjedhjeve, gjë për të cilën para fillimit të krizës korona insistonte të mos anulohet. VMRO-DPMN do të kërkojë zgjedhje në atë moment kur do të jemi të sigurt se asnjë person në votime nuk do të sëmuret nga virusi korona. Në lidhje me mbikëqyrjen ndërkombëtare të procesit zgjedhor për të cilin ish kryeministri Zoran Zaev e propozon datën 14 qershor, ai shtoi se është i motivuar nga paralajmërimi i Odirit se për këtë periudhë mund të organizojnë dhe të dërgojnë mbikëqyrës në Maqedoninë e Veriut. Një nga artet më të goditura nga pandemia është edhe teatri dhe pikërisht kjo problematik trajtohet në kronikën në vijim. Teatri duket se është humbësi më i madh në këtë kohë pandemie. Televizioni ka mekanizma trukimi, audienca në kinema e zgjidh thjesht me përdorimin e një maske, por teatri jo. Një shfaqje si Romeo dhe Julieta nuk mund të manipulohet. Aktorët duhet të puthen live apo të luftojnë kundërshtarët përballë një publiku prezent në sallë. Prodhuesit dhe aktorët thonë se teatri do të jetë i fundit që do të ngrej perdet, madje edhe atëherë sipas tyre nuk do të jetë njësoj. Një sondazh Reuters në bashkëpunim me Ipsos zbulon se vetëm 27% të pyeturve do të shkonin në një shfaqje teatri pas hapjes së tyre, ndërsa 51% thanë se teatri duhet të nisë aktivitetin vetëm pas daljes në treg të vaksinës. Megjithatë, komuniteti i teatrit është optimist për nisjen e aktivitetit me shfaqje të vogla. Sipas tyre, rifillimi do të jetë i vështirë pasi për të tërhequr audiencën me gjithë masat e reja mbrojtëse, duhet të ulin çmimin e biletave dhe përpasojë edhe të kostove në tërësi. Ka qenë ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion Lajmesh. Bashkë mirupafshim.